Satelitat ka mund t'i rrugë me shtonë. A përshë që ka që ka që rrota? Zërë për i fove. Jo, falë, a të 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 Prej kujt vjen rrota dhe numri? Prej cilës shtetit? Për Lluzhani. Për Lluzhani. Jo, seriozisht. Sa thove, Ramzës? Rrota, shujti se ti dim, ti ki lexu shumë. Për Lluzhani. Jo, numri, numrat kush e kanë gjetë, cili popull? Lluzhani. Aha, okej. Edhe, shuj bre? Lluzhani. Pse po folish? Tha, shkur gjë. Tha. Jo. Kallzova dhe Lluzhani. E ku me të hygi be? Rrota dhe numrat e kanë gjetë arabët. Ah. A i kura herë lupë që? Nuk jo lupë që. Cila është sura e fundit? Ej, a i kun lupë që najere? Më gjasë do të lamë. Sa të lejta. E unë po shkoj me pastru WC-n tonë, se s'po mund. A bi vesh bikinit? A? Bikini? Ja, po, ku po shkoj, ku po shkoj deti, po. E sot një mej i në pak, a ju? Kuqe kam. Kone kitë kuqe. Brek. Dyzen, dyzen, po thëmë. Po nësë veta, çfarë ngjyre kje? A nësë ki nevoj me i ekspozu. S'ka lidhje më, sa. Po jo më ashtu dukesh provokues. Djali, të lutem kontrolloje mikrofonin. Kontrolloje, po thotë, po thotë kujdes, po thotë kujdes. Tash për shembull sa pa dosh pak dyzen. Po, do të më shtipu unë rrugëve, mo. Frizurën do të pak. Gjina unë ty? Ej, frizurën me ndreq pak. Prishtina në të ka armiu, që jam unë Bugatti apo Ferrari. Mashallah. Jo, mos u rrëzo, hiç të do. Hajde bia tu. A ka ma mirë që dikush për shembull mëngjes me t'i kreh flokë, për shembull me të qyrit, a mos ke temperaturë, me të pruni pije për shembull të shtrati, a din me të fërku. Shpëm po shkrum labi, interesant. A din, interesant kjo është. Besoj që është një person. Jo, edhe jam që është pasha zot. Mos përmend emrin ton. A mu Se po dërish në megjën e huj. Po, më shkrum. Momentalisht është Ne je meqja, s'ko, s'do bëjmë meqja, këtu e të përshkru njeri. Mos përshkru njerëzit, dush me vetë njerëzit nëse përshkru. Thirri. Shko. Ja, ja, unë, ja. E bro, ka qetë që të banane? Të të përpune. Po ku mu i Pra të përpune? jem shef. Na. Që tu? Ja, pëse na, na. përpune. Vas-y. Ja, Dy s'po fo, dy më. fo, dy fo, dy fo. Bravo.